Selam aleikum o gjinderuar, deshte një serim rrëth hadithit që e transmiton Ebu Ureira nga Muhammedi sallallahu aleyhi sallam që ka thonë, hebrejntët u ndanë në 71 apo 72 grupë, krishterët u ndanë 71 apo 72 grupë, kurse umeti im do të ndanë në 73 grupë. Deshte të pyes në grupin e fundit, a bin shijat, a vetëm përmendet umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam musliman përgjithësi. Pra pyetje të cilët delikate. Për këto, për këtë hadith, kanë bën doktoraturë. E pastaj po më dhoi neve shkurt. Po shkurtë? Ti apo do gat, apo do për çiketani ligjerot. Ë? Pa ne do t'i kalojmë pyetjet inshallah me gjithë ata, ato të cilët janë të domos doshme që të din mbi këtë hadith pejgamberit Allah do të përmen. E por, disa e kanë mohu këtë hadith, nuk kanë argument për mohimin e këtë hadith. Këtë hadith e kanë dhënë Ibn Majah dhe Imam Ahmedi dhe disa dietar të Ehli Sunnetit, e transmeton Ebu Ureira, e transmeton Enes Ibn Malik, e transmetojnë disa që pejgamberi Allah të ka thonë. Krishter që i futet janë ndonë 71 grup, 70 në gjenem, në një transmitim, njën gjenet. Që i futët? Dhe që i futët e inë gjenet? Jo. E që ishinën ato? Pra ata që ishin fejën e Musaj, të është për qëllim. Krishterët janë ndonë 72 grupë. 71 gjenem, njën gjenet. Krishterët e inë gjenet? Jo. Pa, e ka për qëllim ata që e ndjekën pasi, e pasuan, e besuan Isajnë a.s. Pra e ndjekën besimin e sakt. Thot umeti im ka për të ndonë 73 grupe. Ta shë kuptu më se poha minjoni me qetër. Kërejt në gjenem përvec se një. Tha një Rasul Allah, cili është grup që është në gjenet, tha el gjemah, gjemoti. Ta këshimi kur cëllë është ma kalaballëk, po shkojmë të qaj. Jo be haku është me pakicë. A të rësi, gjemot do të thot, aj që qëndronë, dhe e pason për nga meri në Allah, hec mas hapëve të ti. Pra dithi, ashtë Hasan i mirë. Shekh Alboni e konsideron prej haditheve të vërteta, atë shumë transmitime ka në këtë hadith derisa ngritet prej shkallës e mirë dhe bëhat sahih li gajri. Pra ta të cilin miren, pra në që shkencën e hadithit, pra hadithi ashtë i vërtet, ka transmitime të dopta, ashtë i vërtet, ka transmetime shumë të dopta rrëth këtë hadithi, mirë po këtë hadith është e para i pranuar. 2. 73 grupe, cilët këto grupe janë? Qa është për qëllim 73? Ulemot e Elisonetit janë nda në di grupe. Në komentin e numrit 73. Disa kanë thonë, 73 është për qëllim 73 grupe fiksë. Për këtë arsye, ato janë përpiqen që ti numrojmë këtë grupë. Prej këtyreve, Ibn Ebi Hatim në librin ati e Zine, a përpiqë që ti numrojmë 73 cëllët janë. Gjithashtu e ka bon dhe Ibn Gjozi në librin ati Telbisul Iblis. Gjithashtu ka bon El Imam Al Bagdadi në librin ati El Farku Bejn El Firak. Po ashtu ka hec në këtë rrugë dhe Imam Sahrstani në librin ati El Milal Wanihal dhe Imam El Malti në librin ati Tembihu Arad. Dhe Imam El Keskeni në librin e ati El Burhan, këto kejt djetar që cilët janë përpiqë që në numrojnë këto 73 grupë, 72 grupën veçanti, kush janë këto? Për shkak se këto e kanë morë numri 73, fiks kash duhet bekon. E pasta janë ndonë dimendime. Këta të cilët kanë anu që më numri 73 janë do një mendime. A kanë dalë deri tash këto, apo pritët me dalë edhe në tarmën dhe një? Dimendime. Dimendime kanë dhonë se janë shfaqë të gjithë. Dhe zanafile e këtinve, burimi këtinve, këto kanë dalë prej 7 gabimeve. Baza, eksaj, temeli, i përqarjes, daljes për jasunetit, a 7 qështje. Dhe këta e thot Imam Sanani. Imam Sanani thot, burimi i këtire 73 grupeve, a në 7 devijime. E para, thot ehlu të shpi, el mushebja, thot kanë gabun qenjen Allahut. El gjehmije, gjehmit, thot kanë deviju në qështet e sifatve të Allahut. El kaderije,
kanë gabu dhe kanë deviju në çështjet e veprimit të Allahut. Havarijët thot kanë gabu në çështjet e kërcënimeve të Allahut. Murxhiet kanë gabu në çështjen e imanit, çështjen e besimit. Mu'tezilët kanë gabu në çështjen e Kur'anit dhe Rafidit kanë gabu në çështjen e imamit apo khilafetit. Këto janë 7 zanafilët të cilët thot prej si cëli sekt që devijon e ka borimin që to. A i cili devijon, flet në qenjen e Allahut që ka zduhet me fol, tha e ka babgjishin e vet, Elu të shbi, Gjad ibn Derhemin, apo të qerët. Ndërsa a i cili flet në çështjet e sifatet Allahut, jo si që ka dasht Allahut, e ka babgjishin Gjehmi. A i cili që flet në çështjet e veprimit Allahut, se Allahut azogjel, i ka kriju veprimet e njerëzve apo jo, i ashtë e ka babgjishin kaderi. A i cili flet në çështjet e kërcënimit të Allahut, a i e ka babgjishin havarit. A i cili që fjet, jo ashtu e komenton imamin, e ka babgjish e murgjit. E a i cili që fjet, në çështjet e Kurani Kerimit, e ka babgjishin e ati Mu'tezilit. E a i cili që flet në çështjen e udhëheqit e khilafetit, jo në formën e Ehli Sunnetit, e ka babgjishin ati Rafidi Shia. Kja është grupi i pari dietarëve të cilët kanë thonë se numri 73 është për qëllim sakt 73. Grupi i dytë i dietarëve Ehli Sunnetit kanë thonë se fjala 73 nuk ka për qëllim fik 73. Po arabët për shumë, kur të kanë thonë shumë, e kanë përdor 70-ën. Së kur na thot njëri, i kam thonë 100 herë, s'merr vesh, a bash 100? Po jo veç aty pari. Shumë herë do me thonë, apo? Njënit 50.000 herë pi thamë, s'po merë vesh, pra shumë. Pa përdor të arabët, numri 70 për shumë. Allahu ka thonë, in të stëgfir lehum, se bëji në marrëtën, 70 herë nëse lutësh. Dhe të Allahu nuk ja falë, kuin munafikve. Po nëse lutësh 70 herë, e ja falë? E amerit Allahut i thotë Allahu në surat të Tobë, tha in të stëgfir lehum, se bëji në marrëtën, lejnë jëgfir Allahu lehum. Nëse lutët 70 herë për to Allah si e falë gabimin, kofrin e tërë. Po nëse lutët për e meri Allah 70 njerë e falë, jo. Po 70 herë do me thonë nëse lutët 700.000 herë. Fjallë 70 në dëgjën arabe ashtë për shumicë dhe unë anoj të kime ndim. I dytë që ashtë për qëllim shumicë. Kalëm qëtërën. Thot min ummeti. Komentin e ummetit që cilët kanë dalu didhashtu djetartë e walisunetin di grupë. Ka e më për qëllim, a do të dohat muslimanet, apo do të ndohat një pjesë e muslimanve do të kalojnë kufër? A do të dohat umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që i thojnë në gjuhën arabe, ummetu lijabe, apo do të dohat në gjuhën arabe që i thojnë ummetu da'wa? Dimendim, dietarëve të alisonetit, ummeti lijabe do të thotë, a do të ndohat 73 grupe, ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që ju ka përgjitë tirjes pejgamerit, do me thonë, a do të dalë muslimanet, apo do të dalë umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, do të thotë, umeti që ka ardhë pejgamerit Allahut mi thirë në islam, umetu dawa. Kur do dalë? Mendimi parë është ma i sakt, une si anojnë këtë mendim. Nuk jam una i cili, a gubdojnë thamë më ki ma i sakt. Une bazonë në djetarë të cilët kanë bon punimin këtë aspekt. Pra umeti për Muhammedit sallallahu alaihi sallam do të datë. Do të datë për ka? Do të datë për bilikit. Pra ta, kërë hinë në fillim të Ramazanit dhe na nuk ngellëm me shumicën, po e banëm agjari, edhe pse me shumicën të cilët pa të ndalë me shiqiu, po të gjithë që pa të ndalë me shiqiu nuk e pa në onëm. Dhe na banëm agjarim me to. E njoni ma kishkujt një komend, se dela që dohet nga kopeja e han ujku. E së nejtë a dhune pashkrujt. I thash në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, deja që undante nga kopeja sunnetit e hante ujku. Ndërsa tash si peshof, tha ujqit pe i han kopejen të cilët e kanë braktis sunnetin e pejgamberit. Pra leo të ndërsh, mendoj se nga kopeja e sunnetit për nga merit Allah, nga kopeja e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi sallam,
pejgamberi Allahu ka lajmëruar që do të devijojnë 72 grupe, apo shumë grupe. Dhe kjo realitet, Khawarijët, Kaderit, Rafidit, Murxhijet, Mu'tezilit dhe të tjerë. A nuk devijuan? Esharit, Maturidit, për shkak mos mendoj dikur se këto janë Ahlisunne. Ahlisunne, Esharit dhe Maturidit, inshallah Allahu ja mundson me dek në Ahlisunne. Ndërsa përderisa janë çashtu si janë. Ndër baba i tyre, stërgjishi i tyre Ebu Hasan Eshariu u kthi në Ahlisunne dhe vdiç në Ahlisunne. Ati nuk i pëlqejti ai që e shkruajti ai. Ati nuk i pëlqejti atë që e tha ai. Pra ne e majmë vijën e ati kur ka qenë një periud, ndërsa nuk ja morëm i ati di libra që i kalon para jetës si argument kundra atinve të cilët e pasojnë akiden e Eshariut, pra Ebu Hasan Eshariut që është distancu ai nga ki lloj i besimit për shkak se në ta nuk ka pas vetëm filozofi. Pra umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do ndahen. E tash njoni thot, ndarja e këtin a do të të bëjnë kufër? Ha? Dhe këto dimendimet e Ahlisunnetit dhe Xhamatit, disa nga dietar kanë thonë ndarja e tyre që ka paralajmëru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është për qëllim devijimi, dalja prej feje sikur xhehenimit në përgjithësi. Ndërsa grupi i dytë i dietarëve ka thonë devijim do të thotë me qenën nga ehli dalal, mos me qenë nga grupi shpëtuar, pa lëndimuar dhe nga grupi shpëtuar, kjo do të thot ndarje. Ndarje jo ndeg, ndarje në konflikt, jo në ijtihad, ndarje në bazamen, bazë dhe parime, ndarje në parime. Kini pa si thot e Muhammed ibn Abdul Wahabi, bidati fillon i vogël, amo përfundon i madh, tragjik. Udha ku ndahet fillim sa, janë ispin zero, apo? Të shku njoni në gjatë, njoni në shmajnë, njoni në gjatë, ku të mërinë a gjësa, njoni me distonë të mbeqerit e ka 100 km. Pra leo të ndërshëm, njoni a shkon gjatë, njoni a shkon majnë. Filim, duket e thjeshtë, mbarim, ashe modhë. Pra ata djetarë ka thonë fitnet, ku dëvin, nuk i shofin, mesin e mjegullave, turbulinave, sa fitnet, nuk shofin vetëm djetarët. A dhomë, njerës e thjesht nuk kanë mundësi me depërtu me pa mjesin e mjegullor. Pse? Se si kanë dritët e mjegullor. Ha? Ska dritën e mjegullor, ska cenzorë. Pra ta këta të cilën e shofin janë vetëm dietarët. Ndërsa kur kalën fitnë, pasaj e shofin krejt. Pasit kalojë. Pra ta dietarët nuk janë të shenjë të ruan dinin tonë. Dietarët janë të respektuar që ka thonë Ibn Tejmia, me to e kemi kuptu sakt kuptimin e Kurani Kerimit dhe sunetin e pejgamberit Allahut. Dhe dietarët me Kurani dhe sunet janë ngrit. Pra dietarët janë që e shofin fitnë para se me ardhë, çka ka nda? Ndërsa avomi thënë, jo, mirë, apo shë, ko, ha? Për mjegëll e modhe, dhëtë kamera shi, po qëfar shivi, mara mjegëll e në tokë nuk bet shi. Me gjithë ata, pasit kaloje e shefse, kalon tërbullira, kalon devijim, kalon pasoja, kalon, me gjitha ta, nuk ka qenë e qëlluar, mirë po, Allahu i ka porosit besimtar në rast kritike, ku të kthehen. Kuran dhe sunet, po se kuptojit kuronin dhe sunet, ka thonë Allahu, wa lewrut du ila rasuli, wa ila ulil emri minhum, le alimehu ledhine jestem bitun e min, si të të kthehen të pejgamberi. Të dietarët e umetit do ta kishin kuptu qartë çka do me thonë kjo. Hëmë ato si janë këthia gje, Allah i ndëshkon për shkak mos këthirjes dhe mos porosis që e kalon Allah në Kurani Kerim që të këthen të dietarët dhe të morin mendimin e sa. Këta ditë pejgamberit Allah thash, thojnë umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do të ndanë parime. Në parime devijuan Khawarijët. Në parime devijuan Murxhijët. Në parime devijuan Kaderit, në parime devijuan El Gjeberie, në parime devijuan Shijat, në parime. Pra në parime kur devijuan nga Ahlisunneti dhe Xhamati, nuk konsiderohet nga pale e shpëtuar, e asë nga pale e ndimuar. A, është gjafirë. Pra një mendimi djetarve thot e ka për qëllim 72 grupe ato që dalin për islami që nuk janë më musliman.
Mirë po mendimi me i dit ashtë ma i sakt, që umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do të dalin nga kornizat e ehli sunetit dhe xhamatit bidat xhit. Dhe ato e meritojnë zjarin e xhenemit vetëm nëse Allahu i fal. Çka do me thonë do t'in zjarë? A për t'i dhëmonë jo, pëse janë muslimën. Dhe kja është mendimi ma i sakt i komentit të këti aditit pejgamberit Allahu. Pra komenti ma i sakt është se umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do ta braktise sunetin e pejgamberit Allahut, do ta lojë metodologjinë e pejgamberit Allahut, do të largohet nga besimi dhe forma e besimit pejgamberit Allahut, do të bëhet min ehli dalal. Ehli dalal të humburit. Mirë po nuk do të thotë se do të jetë përgjithmonë në xhenem. Bashka është për qëllim vetëm një do të shkojë në xhenet, do thotë direkt në xhenet pa hik më në xhenem. Kjo është për qëllim. 73 grupe janë dhënë të gjithë në xhenem përveç se një. Njoni pala e shpëtuar. Pse thoi pala e shpëtuar? Grupi shpëtuar, pse i thoi? Po do me thonë ka shpëtu ga zjarë i xhenemit, s'ka një hiç në ta. Pala e ndimuar. Gjithashtu i thoin pala e ndimuar. Disa dietar ka thonë, mes palës e ndimuar dhe grupit të shpëtuar s'ka dallim. Unë i takoj mendimit të dietarëve, mes palës e ndimuar dhe grupit të shpëtuar ka dallim. Pala e ndimuar është pala që e ka përmend pejgamberi Allahut, ka thonë, do t'jetë një grup, një palë, në këtë umet, e ndimuar prej anës Allahut, nuk i ban dëm atyre, pa marë pasish kush t'i tradhëton, apo t'i shgënjen deri dëvene urdhi Allahut, dhe t'i tërkiametit. Janë të ndimuar. Kja është pala e lisunetit dhe xhamatit, pala e mujahidave që luftojnë në safat e para, për të mbrojtë akidën e lisunetit dhe xhamatit. Kja një grup njerës, të ndimuar prej anës Allahut në këtë dunjo dhe të shpëtuar në ahiret. Ndërsa grupi shpëtuar, a grupi përgjësi që i ka parimet e elisunetit dhe xhamatit, a më ka ndështë e gjunojë. A më në qështje të aki dhe të parimet e elisunetit dhe xhamatit, është i sakt. Kjo do me thonë, grupi shpëtuar dhe pala e ndimuar. Kja është dalimi mes kësajnje të përgjithshme dhe të përcaktuar. A do t'in këto 7-8 di në gjenem, e meritojnë gjenemin, në dhëjnë. Do tëtë, këta kanë bo bidat, bidati qonë në zjarë. Këto kanë bo bidat, bidat në dinin e Allah. Nëse kanë bo bidat të kufrit, që i kanë zirë për islamit, do t'jenë për gjithmonë gjenem. Nëse kanë bo bidat që nuk në zirë për islamit, do të jenë të përkoshëm në gjenem. Njënë kërë e zonë këta di 7-3, thotë kejtë ju në gjenem, vëqunë në gjenet. E vejë se njoni i dhejnë a përgjithmonë, ma, që shdo më kujtove ti? Të delë dhe njerë, kur heq? Pra dhe të ndërshëm sa kjo me epsh. Pe Ameri Allahut ka desh me tregu, prej 73 pakica janë që shkojnë direkt në gjennet. Kush janë këto? Grupi shpëtuar, që e ka mësu akidën, e ka mësu besimin, e alisunetit dhe xhamatit, dhe i kanë dhonë për parësi akidës para epshit. Këto janë pale ndimuar, grupi shpëtuar që shkojnë gjennetin Allahut, ka thonë për Ameri Allahut, kejnë gjenem, do dhote meritojnë gjenemin, e pas ta janë mëshirën Allahut, pra e sharit, maturidit, mërgjet, të gjithë ato të cilët nuk kanë dalë prej dinit Allahut, e meritojnë dënimin Allahut, si donë Allahut i falë. Njoni ashtë përshej më ka qenë mërgjet, ka bon, ka sakrifiku shumë për dinin Allahut a zogjel, Allahut a zogjel ja motë mirë dhe të këshirë, një dërë kiametit. Apo hinë gjennetin Allahut me ndërmjesimin e pejgamberit dhe kështu me radhë, ajo është çështja e Allahut, nuk përzimin ta. Mi po nashka thojmë, nga parimi e elisunetit dhe xhamatit është, se çdo grup që del nga kornizat e elisunetit dhe xhamatit e meriton xhenemin. Pastaj si don Allahu e fal, si don e shpëton, si don Allahu e dënon, e pastaj kalon xhenet përderisa se ka dëmtu, se ka prish imanin. A jam i qartë? 70 grupe pa janë që përgjithmonë xhenem, jo. Ato që i dalin prej këtire 70 grupe prej dinit Allah, nuk morin pjesë asë 70 ditën. Mirë po, ke kujdes, pejgamberi Allah ka desh me të tërheqë vareqen, se edhe ato të parë që shtu pa të mpërqa, edhe të tjertë edhe krishterët, pra umeti jem do t'ja kalon atyrëve. Umeti jem do t'ja te i kalon atyrëve me përqarje u rejqe dalje nga kornizët e elisunetit gjemotit. Cilët janë ma shumë, a 70 dija një. Ha? Cilët janë më shumë? Shabutut një me fojë. 7 e di.
Pra janë në më shumë. A përshë sa ka laballëk qertë kanë devijua? E jone dhe ku e gjejete me ti kejto gjallarë, po dojnë ndrysh e ti ndrysh. Po po dhe, dhe to 7 di, krej 7 di. 7 di ko ka foli. A mo kiton vic një. Më konë në sistemin demokratik, ato këshin i në gjennet, ki i një në gjennem. Për shka këse ato me vota këshin mujt. Apo? Ato me ka laballëk. Për ata ka laballëk ki, jo në gjdo rast, për në shumicën e rasteve, e përfajtsojnë bidat gjit. Si thotë Omer Mikhatabi, se këtin vejven mërzi, mi mësu hadithet, me mësu akiden, me mësu rrugën e elisunetit, për ata i mëshojnë rafsh, edhe i e kodon mirën me bidatë, pëse mirën me bidatë, se i ven mërzi, me mësu hadithet. I ven mërzi, me mësu sunetit e pejgamberit Allahut. Pra bidat gjit janë mërzi lafshat, janë ata të cilët e kanë lonë sunetit e pejgamberit Allahut, se kanë pritu me ndëgju. Ha? Kanë prituan ata me mësu, bolë që adeti edhe mos në qonë manaton, për çka këmë që këta ta mojmë që këta inshallah hajër. Inshallah hajër. Pra leo të ndërshëm, këja është komentin që pika të shkur të ra, mbi hadithin e pejgamberit Allahut. Allahu, Allahu.